Gati 11 muaj pas titujve të shtypit grek si blokada e parë greke për Shqiprin për shkak të çështjes Beleri dhe deklaratave të ashpra të Athinës se Greqia ngrin perspektivën që Shqipëria të nisë negociatat për grupin e parë të kapitujve të antarësimit në BE, kryediplomati grek Georgios Gjerapetritis konsideron ditën e sotme para konferencës së dytë ndërqeveritare BE-Shqipëri si një moment historik për zhvillimin e çurisë europiane të Ballkanit Perëndimor. Ministri i jashtëm grek tashmë deklaron se Athina, që nuk gjeti asnjë përkraje në paralajmërimet e saj drejt Tiranës nga partnerët europian, mbajti në procesin e antarësimit të Shqipërisë një qëndrim konstruktiv, pavarësisht krizës që ka ekzistuar në 18 muajt e fundit në marrëdhëniet euro-shqiptare, që shkaktoi arrestimin dhe burgimin e Fredi Belerit, tashmë eurodeputet i Demokracisë së Re. Qëndrimi ynë është që grupi i kapitujve i cili hapet sot dhe ka të bëjë me të drejtën themelore dhe shtetin e së drejtës, duhet të përfshisë të drejtat e pakisave duke përfshirë pakisën kombëtare greke ashtu edhe të drejtat e tyre pronësore. Veçanërisht ky qëndrim tani përbën një pozicionim të përbashkët tashmë regjistruar si i tillë nga 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Greqia do ta monitorojë nga afër këtë proces dhe do të ndërhyjë aty ku është e nevojshme, me shpresën që edhe pjesa tjetër e Ballkanit Perëndimor të ndjekë këtë rrugë, ka theksuar Gjerapetritis duke shtuar se në një epokë jashtëzakonisht të paqëndrueshme dhe të ndryshueshme në rajonin tonë dhe më gjerë, është absolutisht thelbësore që Bashkimi Evropian, familja evropiane të thellohet, të rritet dhe të forcohet. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku.